njënga ato seanca që tregon degradimin dhe turpin e kësaj palë opozite. Jeni referuar nga mëngjesi. Jeni referuar që nga mëngjesi diçka e që nuk ekziston në marrëdhënie me Shqipërinë dhe me shtetin shqiptar. Nuk ka asnjë akuzë kundrejt asnjë autoriteti të Republikës Shqipërisë. Ka vetëm një person, siç raportojnë mediat amerikane, që është një i zyrtar i FBI-së. Keni ardhur që nga mëngjesi të bëni këtu gjykatën, të fshiheni pas gishtit, sepse halli juaj nuk është fare as çështja e ashtu quajtur McGonigal, as çështjet që lidhen me drejtsinë amerikane, por janë çështjet që lidhen me drejtsinë Shqipëri. Jeni urdhëruar dhe porositur që të mos lini zhvillimin normal të punimeve të kuvendit. Jeni duke zbatuar symbyllurazi, porosit e nëngradës tuaj, nëngrada nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe nga Britania e Madhe. Dhe kjo nuk është salla ku bëhet vetë gjyqësia. Kjo është salla ku bëhen diskutimet e kuvendit Shqipërisë. Të gjendur në këto kushte, bazuar në rregullorin e kuvendit Shqipërisë, zoja kryetare e kuvendit i propozoi seancës ndërprerjen e diskutimeve dhe kalimin me njëherë në votim si çfarë shikon rregullorja.